سعيد بن جبير رضي الله عنه ينزانس عبد الله بن عباس نتابعين نكومنتوس مفسر القرآن كترغوار سه ليندي ني ديسكوتيم بي الخطب موساين شي برمندت ن هيستورينا në historinë e surës Kahf që fletë për El Khadir alayhi salatu wassalam. Nauf El Bikali pretendonte se Musai që është takuar me Khadirin alayhi salam nuk është Musai ibn Israilve, Musa ibn Imran. Por është një Musa tjetër. Dhe Said ibn Jubair shkon i tregon Ibn Abbasit, i thot kështu thot Nauf al-Bikali, ky Nauf al-Bikali ishte një tregimtar. Abdullah ibn Abbas thot ka gabuar. Nuk është e vërtetë kjo. E kritikon ashpër, e hodhi poshtë këtë mendim. Edhe sa ka treguar Ubej ibn Ka'b. Ubej ibn Ka'b ishte një hafuz, një sahab, shok i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sa ka treguar Ubej ibn Ka'b se ka djuar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duke thënë. Dhe vazhdon tregimin e hadithit, thotë Musa alaihi salatu wasallam një ditë çohet dhe maj ligjërat para Benu Israilve. Një ligjërat shumë prekse. U prekën zemër, preksa ligjërate, dhe u rodhën lot nga sytë. Basi marën Musaj, a.s. ligjëratën, kshilën prekse, e pyti një nga Benu Israilit. Ja Rasul Allah, من أعلم من في الأرض أو على ظهر الأرض ثوي درغوري زوتي تيلي اش نيريو مي ديتور مي فاشن دي توكس وسا كا نيري مو ديتو سي ساتي مي فاشن دي توكس وساي ثايو سكا ما ديتو سو موساي عليه الصلاة والسلام ني درغوري زوتي një nga të dërguarit më të zgjedhur, njëri prej 5 ulul azmi minar rusul, që janë Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isaj dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar i foli Musajt, e zgjodhi, ja shkruajti Teuratin me dy duart e veta, pra Musaj alaihi wasallam kishte pozitë lartë ka Allahu. Por Musaj a.s. duhet të regohen të thjeshtësi në këtë moment dhe duhet të thoshtë Allahu e ti. Bi çdo ditur ka një më ditur. Dhe më i ditur nga gjithë është Allahu, krijuesi i gjithësisë. Që si Musaj a.s. duhet të thoshtë Allahu a'lam, Allahu e di më mirë. Fa'atab Allahu alayhi. Allahu i lartësuar e qërtoj Musajnë për shkak të kësaj fjale. Dhe i tha Bela, Abdun el Khadir, i tha posio, i thot Allahu Musajt. Robi yn el Khadir, a.s. është ka dituri, di gjëra që ti si di. Këtu Musaj, a.s. i thot Allahu të nërcuar, O Zot, si mund gjej rrugën për të takuar këtë njeri, si mund takohem me këtë njeri, do shte Musaj a.s. të mëson të prej ti, të merë të dituri prej ti. Allahu lartësuar i thot, të merë të një peshk, të vendoste në një shport, ose në një koshere, fi miktel. Dhe në vendin ku do të humë të peshkun, do të takohim El Khadir, El Khadir, alayhi salatu wassalam.
Kështu vepron Musaja alayhi salatu wassalam. Mori me vete dhe një shoqërues, të quajtur Yusha ibn Nun. Idh qala Musa li fetahu. Ky është djali që ka shoqëruar Musajin alayhi salatu wassalam, Yusha ibn Nun. Edhe ky në fakt ka qenë profet, i dërguar i Zotit ose nebi, lajmëtar, dhe ka udhëhequr Benu Israilit pas Musajit alayhi salatu wassalam për shtirimin e Palestinës. Alhamdulillah. Ja, ti ku mësë. Nisën për rrugë. Do ndodhë të i gjojë i jash zakonshme. Dhe në vendi ku do ndodhë të diçka i jash zakonshme, mrekullia, mi fjarë, do vinte një jetë peshko dhe do humte. Aty do takohe me El Khadir, alejhi salatu wassalam. Vazhdojnë rrugën. Arrin ke vendi ku takohen dy detet. Mejma al-Bahrein. Aty në hijen e një shkëmbi, Musaj, bashkë me djalin, bie në gjumë. Djalin zjohet, dhe kjo, kuptohet, kjo është diçka e vetë kuptushme nga tregimi, nuk ose përmenjën shprehimisht kjo, djalin zjohet. Zjohet, edhe për çudi, pa momentin kur peshku u drodh, u lëkund, erdi në jetë, u boj gjallë, më fjallë, edhe u hoth në detë, dhe mori rrugën në detë, u qa rrugën në detë dhe u boj e qartë, uji nuk rrithte, nuk ecte, shu e bërë Allahu lartësuar dhe bërë një vrim të qartë në detë. Vrimat duke. Po tha nuk pa e zjoj Musajin alayhi salatu wassalam, sa në gjumë, nuk pa shqetësoj. Kur të zjoj, ata do t'ja kujtoj. Zjohet Musajin alayhi salatu wassalam, në fakt ata këtë kërkonin, momentin kur do humbin peshkun. Por djali harron ta zjoj Musajin alayhi salatu wassalam. Vazhdojnë rrugën. Ecin të ditë, ecin dhe gjatë natës, deri në mëngjesin e ditës së nesër. Kur kaluan pikën ku do të takoheshin me Khadirin alayhi salatu wassalam, Musa i filloi të ndjente lodhje, më përpara se ka ndjen lodhjen. Atëherë filloi të ndjente lodhje. Edhe i thot shërbëtorit djalit, atina qada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. I thënë ajë mëngjesin, ta mushim, se jemi lodhë nga udhimi, atëherë ju kujtua ati. Tha, kur ishim duke fjedu, tha, duke pushuar kesh kambi, peshku tha doli nga shporta, edhe u hodhë në detë, dhe hyrin në detë në mënyrë të çuditshme, mori rrugën në detë në mënyrë të çuditshme. Musaj a.s. tha, po ne këtë kërkonim. Zalike ma kunna ne bëgji, fartedda ala atharihi ma kasasa. Dhe këshu u këthyën duke ndjekur gjurëmët nga këshin ardhë. Ndjekin gjurëmët nga këshin ardhë dhe arrin ke shkëmbi ku kishin pushuar në vendi ku takohen dy detet. Aty gjej një burr të mbuluar musajjan bi thawbin të mbuluar me një rrob. Dhe japin selam. Assalamu alaikum. Thot ky, "Selam selamën edhe thot enna bi ardikum assalamu. Nga e dini selamin ju. Me sa kuptohet, banorët e këtij vendi nuk ishin muslimanë, nuk e njihnin selamin. Dhe El Khadir alayhi salatu wassalam kur gjoj selamin, u çudit. Sa të si ka mundësi të këta japin selam, se dhe muslimon këta. Kur njeri t'jep selam, në parim duhet me qytë muslimon. E si kjo qështë tjede, që mos halëkatëm i shumë, po njerë, Abdullah ibn Abbas ka të reguar se profeti ka quar një ekspedit ushtarake, serije. Dhe në këthime sipër, gjej një barim e i tuf baktishta.
Edhe ky veri variu u dha selam, këta thanë na dha selam, që ti shpëtoj shpatës, edhe mos ja marim baktit. Edhe e vranë varin, i morën baktit, nisen. Allahu i shërtoj në Kur'an. Se në parim duhet të quni muslimana, i dha selam. Dhe selam jep muslimani. Nëse e di sigur që e që të ka dhonë selam është kryshterë, ta ka në thishë për respekt, po jo se ka pranu islamin, atëherë nuk e që në musliman. Por në parim, nëse një person rrugë, diku, tjep selam, duhet me e qëtë musliman. Dhe e sa të verifikëm që është e ti, për dhe e sa nuk e dim që ajë nuk është i tilë. Allah o zbriti ajin, ja ju helledhina amenu, i dha dharabtu fi se bilillahi fa të bejenu, u la të kulu li men elka i lejkum u selam, e leste mu'minen të bëtëgune aradha l'hajatit dunja, fa inda Allahi ma ghanimu këthira, Këdhalike kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. E rëndësishme me fjalë dha selam, thot nga e dini selamin. Tha ana Musa, tha Musa ibn Israil, Musa ibn Imran, po. Atëherë Musa i bëri kërkesën. Tha unë tha, kërkoj tha të të shoqëroj ty dhe të marrë dije për teje, gjëra që ti i di dhe unë si di. Mësoj për teje. Hel e tebi u ka ala e të allimeni mimma ullim të rushda. Tha ti nuk duron do të me mu. I tha Musaj a.s. unë do duroj tha. Kishe vullnet hekur të Musaj me shoqëru dhe me mësu për ti. Do duroj tha. Njëri mund të marë për si për diçka duke me nduar se e ba. Por përsa i ndosha se ba ndotë. Ja që ka ndodhe me Musajnë a.s. Mirë, tha, por mos më pytë për asin gjë pa të shpjeguar. Qëfar dë shohësh, duhet dërosh, mos pytë. Pa është dhe rrugën. Kjo ishe kushtin. Pa është dhe rrugën, kalem bregdetit, vjen një varë. E njohin Khadir a.s. Than robi mirë Khadir a.s. E morën në një pa pag falas. Në varkë në fjallë. Hivë në varkë. Hivë e varkë. Në dronë dhe. Në këtë moment vjen një shpend. Ndalet në skajën e varkës. Dhe qukiti një herë ndetë. Dhe El Khadir i thot Musajt a.s. O Musa, dhja ime dhe dhja jote, në krasim e dhja në Allahut, nuk është asa qukitja e këti shpendin në det. Dhe dhja jo, në krasim e dhja në Allahut, nuk është asa. Dhja Allahut është shumë e gjerë. Qëfar mësime është dalin në këtë regim dhe i këtu? Së pari, diskutimin bë qëshjit e fesë. Vini i diskutim. Dhe më në kishe gjallëri këtë parë të këti ummeti. Diskutoni bë qëshjit e fesë, i dhe të regimet, hadithet, qështjet, të regimet të kuranit. Dhe u lindi i diskutim, këtë tabiainët, në u felbikali, ishë një të regimtar, tha diçka, sa idim në gjovejre, kishë në gjuar, shkon ka Abdullah ibn Abbas, pra zhvillohi bisedë fetare. Me njerëz që kishin marrë vetëm dy javë, më bëhet edhe kota. Zhvillonin diskutimin mbi çështjet e dijes. Kjo tregon që kishte jetë fetare, mirë ndije për cilën diturin, pyesin për çështjet e fesë. E dyta, njerëzit e dijes duhet të sqarojnë çështjet. Kur lindin diskutime, duhet të sqaruar çështjet ashtu siç janë. Ndaj dhe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ndërhyri dhe tregoi hadithin. Kishte dituri mbi këtë çështje, kishte ngju Ubej ibn Ka'bin dhe Ubej ibn Ka'bin kishte ngju nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shërë të më çështje. E treta, tregimtarët nuk duhet me ngju në gjuhë se ka pëjnë. Në Ufer Bikali ishe një kasas, një tregimtar. Por gaboj këtu.
Por lindin diskutime duhet me pyet dietarët. Edhe në kohën tonë ka tregimtar, ka dhe dietar. Për çështjet e holla, çështjet e mëdhenjshme, çështjet e vështira, s'duhet me pyet tregimtarët, por duhet me pyet dietarët, se feja merret prej dietarëve. Problemi shumë rive, shumë vëllezëve në përbot, është se pyesin dhe ngjojnë tregimtarët. Po ka thonë ai tregimtar në internet, unë kam gjuhë këshillën e tij në arabisht, të përkthyer me titra, ai ka thonë kështu. Ai s'ka lidhje me punë të çështjet e fesë së dijes. Thjesht një tregim e ka sjellë në mënyrë prekse, me ndju për ca momente, ka që është puna e ti. Nërsa për qërshjet e dijes, qërshjet e fes, duhet me pyt djetarët. Roli djetarëve shumë i rëndësishëm, mësojnë qërshjet njerëzve, i këshilojnë, bëjnë këshila prekse, si që bëjnë i Musaj, a.s. që qohë dhe këshilon mes Benu Israelve, dhe dhjetë që djetarët janë të rashgjimtarët e pejgamberve. Shërbimin dhe i djetarët dhe njëzët dhjes, ju Shaibni Nun kishe shkuar të shoqëronte Musajin dhe t'i shërbente në këtë udhtim diturie. Njëriu duhet të regohet i thjesht dhe për gjërat që nuk i ditë, thot Allahu ti. Mos e mbajnë veten për të ditur apo shumë të ditur. Se sa do i ditur të jetë njeriu, ka edhe më të ditur. Tjetër, udhëtimi në kërkim diturisë. Musa alayhissalam ishte i dërguar i Zotit. Allahu subhanahu wa taala ia kishte shkruar Teuratin me dy duart e vet, ai kishte dhënë Shariatin, ligjin e Teuratit, i kishte folur, ati i vinte shpallja nga Allahu, e me gjitha të tha, unë do të shkoj, do marrë dituri, edhe mori udhëtimin. Për që, ky hadith të regon se udhëtimi në kërkim diturisë ka vlerë, ka mirësi. Hadithet të regon fuqinë Allahu për ngjalljen e të vdekurve. Peshku ishe i ngordhët, Allahu i dha jetë, u hodh mbet dhe mori rrugën. Dija që kanë njerëzit, në krahasim me dijen e Zotit, nuk është asgjë. Allahu është më i dituri, ai ka në dorë gjithçka. Po ndalem këtu edhe inshallah taala fragmentet e tjera të këtij tregimi do t'i marrim vazhdim. Allahu është shpëlbim.